Për të përgatitur një orar për spërkatje me pesticide parandaluese në plantacione, duhet të ndjekim disa hapa bazë që sigurojnë efektivitet dhe siguri. E para është zgjedhja e pesticidit. Zgjidh pesticidet parandaluese apo profilaktike. Lexo gjithmonë etiketën për dozën dhe përdorimin. Përgatitja e solucionit. Mbush pompën me ujë sipas dozës. Po ashtu, shto pesticidin sipas dozës së rekomanduar, për shembull mililitër për litër ujë, dhe pastaj përzije mirë dhe spërkat. Shembull, 10 litra ujë plus asia e rekomanduar e pesticidit, si për shembull 20 deri në 30 mililitra sipas produktit. Koha e spërkatjes. Spërkat në mëngjes herët ose në mbrëmje. Shmang temperaturat e larta, erën e fortë, shiun dhe periudhën e lëvizjes së bletëve. Është ndaluar spërkatja pa njoftuar fshinjet përreth, e sidomos bletarët dhe plektorët. Mënyra e aplikimit. Spërkat në mënyrë uniforme të gjithë bimën, gjethet sipër dhe poshtë e po ashtu dhe kërcellin. Mos e tepro me sasinë, si dhe lagja e lehtë është e mjaftueshme. Shpeshtësia e spërkatjeve. Zakonisht, çdo 7 deri në 14 ditë, varësisht kulturës, kushteve klimatike dhe rrezikut nga sëmundjet. Masat e sigurisë. Përdor masat e sigurisë sipas uzuesit të pesticidit. Mos spërkat pranë ujrave apo kafshëve. Respekto periudhën e karencës. Këshill shtesë. Ndërro pesticidët për të shmangur rezistencën e sëmundjeve dhe dëmtuesve ndaj pesticidit. Mund të përdorësh edhe produkte biologjike për parandalim më natyral. Katalogu i produkteve për mbrojtjen e bimëve, ku emri i parë është emri komercial dhe emri i dytë është grupi kimik apo materia bazë që lufton dëmtuesin, si për shembull X preparat me X materie. Po e fillojmë me herbicidet kundër barojave. Nikosh me nikosulforan, dikash me dikamba, uri, herbicid hormonal, shyfo, glifosat, sharpen me pendimetalin, buzin me metribuzin, metrifar me metribuzin, ksanadu me benasulforon, trimur me tribenuron. Insekticidet kundër insekteve. Fuerza me tefluthrin, aset me acetamiprid, aza me azadiraktin, sythrin me cyprimidin, acemur me acetamiprid, delmurgrin me deltamiprid, ekometal me metaldehid. Fungicidet kundër sëmundjeve mykotike. Skab me kaptan, Domenik me tebukonazol, Metomor Ev me folmet dhe dimetomorf, Difestar me difekonazol, Novikur me sulfat bakri, Sylit 544 me dodin, Kuprofix C me bakër dhe Triskabol me ziram. Këto ishin në pika të shkurtra disa informacione bazë mbi pesticidet parandaluese. E shikuzarë tash që erdhi radha edhe agroventurës, vetëm se në vend të një storie të suksesit, sot kemi ndëgjuar një storie të këshillave, ku kemi me fol bashkërisht me Lirim Kërpuzin. Për ndryshë është agronom edhe është agronom i ri, i cili ka më na tregu shumë prej karakteristikave të cilat mundemi i përdor për me i mbrojt pemishtet ose çfarëdo lloj plantacioni që ta keni ndërtu, varësisht se çka doni me luftu. Mirë po pikërisht në këtë endër unë duam të shfrytëzorasin që edhe më u bën një lloj njoftimi sa i përket pesticideve që paraprakisht me njoh disa prej termave që kemi me i përdorur bashkë me Lirimin në emision.
Për shembull, fillimisht pesticidët janë ndryshe ato preparate të cilat përdoren për luftimin e sëmundjeve ose të dëmtuesve të ndryshëm. Edhe varësisht prej gamës së gjerë të veprimit, se çka luftojnë, atëherë po ashtu edhe po në atë emër ato edhe emërtohen. Për shembull, nëse luftojnë barojat, janë herbicidet, nëse i luftojnë insektet, janë insekticidet, nëse i luftojnë sëmundjet korpudhore apo fungi, janë fungicidet. E kështu me radhë, do të thonë marrin emrin varësisht se çka luftojnë. Po ashtu i kemi edhe dy forma të veprimit të pesticidëve. Janë ato me veprim kontakti edhe me veprim sistemik. Me veprim kontakti është momenti kur ti mveshet bimës edhe që nuk e lën dëmtuesin me ataku bimën. Do me thonë momenti kur vjen kontakt me insektin, atëherë insekti dëmtohet edhe kështu nuk arrin me bë dëme në bimë. Ndërsa ajo sistemike është momenti kur ose nëpërmjet gojzave apo nëpërmjet rrënjeve arrin që preparati të futet brenda në metabolizmin e bimës edhe kështu përzihet me qarkullimin e materieve brenda bimës edhe momenti kur dëmtuesi e atakon bimën për së brendshme, atëherë ai do të thonë do të dëmtohet edhe kështu na kena mundësi me e mbrojt bimën për nga brenda realisht. Këtu kanë veç dy forma të veprimit, ndërsa ato sa i përket herbicideve, unë këtu i kam dy forma të gjethëve, nëse mundeni me i vrejt. Këto dy forma të gjethëve janë domethënë varësisht prej formës së saj. Forma e gjerë, domethënë ose gjethë e gjane, dhe ngushtë ose që e ka këtë gjethën në formë të fijes, që ka në fijen e barit në dorë. Zakonisht herbicidet kërkohen këtë formë se a i luftojnë gjethë e gjanat apo a i luftojnë gjethë e ngushtat. Për ndryshe, sa i përket pesticideve, zakonisht na jena mësuar me i kërku në emrin të materieve aktive, sepse çdo pesticid ka materien aktive ose bazë që e lufton dëmtuesin dhe materiet ndihmëse, të cilat i vijnë materies aktive për të ndihmuar që ajo të aplikohet në mënyrë sa më të përshtatshme dhe sa më praktike. Po për krejt informacionet e tjera, lini mi kome na i tregu shumë e shumë këshilla, kome qenë një emision vërtet shumë informues për krejt juve që doni me ndëgju se çysh mundeni me i mbrojt plantacionet e juja prej dëmtuesve të ndryshëm. Unë s'po du me zbulu ma shumë detaje, mirë po unë juftoj që ta ndiqni bisedën dhe të kuptoni ma hollësisht rreth mbrojtjes bimëve. Atëherë me qenë se edhe je agronom, po du paka shumë me bën një hymje të shkurt për krejt publikun, edhe me na e tregu me qenë se jemi në fazën e lulëzimit të pemt, disa karakteristikat kësaj faze, dhe po i shohin që pemt veç janë krasit për rreth neve, edhe me na e tregu qysh është një krasitje adekuate, ndoshta sikur kjo që e kena parasysh, edhe qysh ndoshta nuk i është dasht me u bë edhe benefitet edhe mangësitë e saj në një farë forme. Mirë që jam në këtë intervistë. Praktikisht para se të fillojmë në faza lulëzimit, gjithmonë duhet të mendojmë për krasitjen. Krasitja e duhur gjithmonë na shtyhen tek prezantaria adekuate, edhe në atë se çfarë ne po dëshirojmë me mbri. Krasitja në këtë pemishtë që është bërë, është mjaft në faza të mira. Praktikisht ka edhe degëza të reja, edhe degëza 2 vjeçare, degëza 3 vjeçare, të cilat edhe degëzat e reja e zëvendësojnë sepse gjithmonë duhet me u bë zëvendësimi i degëzave, shkakut që me ardhë tek prezantaria e frutave sa më e mirë. Praktikisht frutat vinë prej degëzave 2 vjeçare dhe 3 vjeçare, duke të cilat i përbojnë lulesat e tyre. Këtë fazë e shohmi që lulesat vetë se kanë fillu të hapen dhe janë dikun tek 50 deri në 75% të hapjes së luleve në përgjithësi. Në këtë fazë është shumë e rëndësishme që të shmanget trajtimin me fungicide, për shkak se në këtë fazë është e dëmton edhe lulen, mund të shfaqë fitotoksicitet, po edhe bletet janë shumë aktive në këtë fazë duke marrur polenin tek lulet dhe mund të dëmtojmë edhe bletet, të cilët janë shumë të rëndësishme në polenizimin e luleve.
Po, realisht është edhe i kena në fazë aktive, sepse është mesi i ditës edhe deri më rami këto veç që e bajnë polenizimin e lulëve, po me ndalë edhe pak të krasitja, sepse zakonisht, do të thonë, format dallojnë. Edhe se cila dallon mandena edhe në prodhimtari, se çka t'jep edhe sa sasi t'jep, po besa edhe çfarë cilësie t'jep. Edhe çka është karakteristike e kësaj krasitje është që është me boshtin kryesor, do të thonë api kaq që ka më të lartë. Me degzat. Po edhe mandena e kena, do të thonë, këtë pjesën që se zakonisht na jena mësu mi pa pemë të gati prej gjysmës, mandena me deg. E kjo na jep, do të thonë, degëzime prej pjesës të poshtme. Prej pjesës poshtme. Është shumë e vërtet, krasitja bëhet gjatë përmes trungut bashkëtor, dhe bëhet me degë shkurta. Degë të shkurta, pra, është qëllimi që edhe mos të interferojnë mes bima njëna me tjetrën, po as të mos të mbi ngarkohen. Pra, që mund me uthy mandej prej erës, prej formës, gjatë punimit në pemishte, përmes makinerive të randa e krejt. Prandaj këtu gjithmonë bëhet zëvendësimi i degës që ka pas me ardhë në drejtim të rendit me rend, pra prehet në këtë pjesë dhe gjithmonë jepet orientimi në mes bimëve në rend, duke mos interferuar mes njëra tjetrës. Edhe gjithmonë duke ruajtur edhe frodhonin dhe lulëzimin në pemishte. Këtu dhe kur trënohen mandej, tamam jam mundson edhe ajrem edhe ndriçim prej gjithonëve. Shumë e vërtet. Pra ndriçimi, ajrosja edhe hyrja e lehtë mes spërkatëse për trajtimet më vonshme është shumë e rëndësishme në pemishte. Nuk mund të lajmë degëzat as për arsye të frodhënies, as për arsye të fazës vegetative, vetëm për dëshirën tonë pasi këtë ka rregulla dhe duhet të ndjekëm në mënyrë që të arrihet një prodhimitari sa më e lartë në pemishte. Edhe një diçka që me siguri kur ta shohin publiku kanë me bë pyetje se cila për luleve a jep frut apo vetëm disa japin. është rregull e bimës. Fantastike. Është rregull e bimës që jo secilin lul që e prodhon mundet në fund me kanë me frut. Prandaj edhe vetë bima e ka si formë biologjike rënien e frutave, megjithëse mund të bëhet edhe në mënyrë mekanike apo në mënyrë pomoteknike, siç është mënyrë profesionale përmes krasitjes së lulesave. Pra bëhet në fazën pas polenizimit krasitja e gjelbërt. Bëhet krasitja e gjelbërt. Pra pas polenizimit bëhet edhe formimi i frutave në lulesa, megjithëse çdo lulesë shihet që ka 5 deri në 6 lule në lules, edhe për këta mund me u formu 5 deri në 6 fruta. Po jo, asnjë lules nuk mund t'i mbajë 5 deri në 6 fruta në vete, prandaj duhet spaku të zgjedhin 1 deri në 2 lule të cilat kanë frutë më të mirë, që më pas me pas një rendiment edhe kualitet edhe në sasi të konsiderueshme. Po nëse flasim tash për këtë anën e kundërt, tash po e shohim se ç'është duhet me u bë. Prej provojës tonë si agronom, momenti kur shkon në terren edhe me i vizitu fermerët sidomos që kanë pemishte tash në rastin konkret, cilat janë gabimet më të mëdha që i sheh, edhe që zakonisht e kanë shumë vështirë mu bin në momenti kur i thu që nuk bën kështu, po prapë është që e vazhdojnë me gabimet. E vazhdojnë. Zakonisht ju dhimbsen bimët, edhe vazhdojnë me i lanë degë shumë. Nuk është arsye gjithmonë me pas degë shumë për me pas fruta shumë. E rëndësishme është që të kemi degë që neve na japin frut, po edhe na japin gjethe dhe janë degë të reja që më pas më bëjë zëvendësimi. Pra gjithmonë duhet me pas edhe degë si kjo, që është degë e re, pra që jep gjethe dhe e mundson procesin e fotosintezës, që është shumë i rëndësishëm për gjithë bimët. Pra nuk mund të lejmë as vetëm lule, po as vetëm gjethe, pse të dyja domethënë interferojnë njëra me tjetrën dhe rrisin prodhimtarinë në pemishte. Eksaktësisht, do të thotë që fundamentalisht më ju tregu që nuk është ideja e pemtarisë me kriju masë dronore ose vegetative, po është ideja me kriju një balancë që frutat mi pas edhe në cilësi edhe në sasi duhen, që me nxjerr më shumë një formë prodhim. A ka ndoshta ndonjë karakteristikë tjetër që për shembull pyetjet më të shpeshta që mi bëjnë kur shkojnë në terren është a guxon me spërkat kur vjen momenti i lulëzimit. Edhe si ndikon që kjo lloj krasitje për shembull tek spërkatja. Në spërkatjen e fazën e lulëzimit duhet të bëhet shumë pak pothuajse fare. Ne veç se kam arsyet pse. Për më pas faza e lulëzimit kalon shumë shpejt.
Kjo mundet brenda javëve me kalu, edhe më pas lulëzimit me fillu me trajtimet si me fungicide, ashtu edhe me insekticide. Praktikisht në fazën e lulëzimit ka edhe insekte të cilat përmes e lulës arrin edhe me marrë me dëmtu lulën, po edhe me fu domethënë virusin, sepse insektet janë bashkë të virusëve, edhe me futjen e virusit përmes lulës bëhet edhe deri tek dëmtimi i komplet bimës. Por duhet pa bërë ekspertiza edhe gjetja e insektit asesi nuk bën të trajtohet me pesticide. Një pyetje tjetër, domethënë sa i përket herbicideve, se dalin domethënë prej poshtë, mandej shkojmë deri tek bima lart. Zakonisht një pyetje që e bëhen është a guxon me përdorur pemtari totale. Sidomos për shembull sikur tash te degët që i ka shumë afër me tokën, a guxon pemtari me përdor totalin. Ka shumë prej importuesve për shtetet jashtme që ju thonë rast se keni përdor, mandej ju shkaktojnë probleme për import të prodhimit. Edhe këtu duhet me pas një kujdes të veçantë tek herbicidi glifosat, që zakonisht është me përqindje 360 gram per litër, edhe është shumë e kujdesshme në pemishtet të tilla. Pse? Arsyeja se totali apo herbicidi total, glifosat, ka veprim sistemik, edhe ai futet përmes gjethës, futet deri tek rrënjët thellë në tokë. Çfarë ndikon më pas është se bimët ndërmjet rëndeve kanë rrënjë të cilat i përputhen mes vetit nën tokë, edhe ne trajtojmë mes rëndeve me total, por harrojmë që poshtë janë rrënjët, edhe kontakti mes rrënjeve e përthith dhe e përcjell deri tek bimët tek të cilët ne i kemi për prodhim. Pra duhet me pas kujdes, zakonisht është e preferueshme që bimët duhet me qenë mbi 3 vite e lartë, tek bimë të reja asesi nuk vën të përdoret, edhe me kujdes të shtuar edhe tek këto bimë. Pasi totali ka veprim të gjatë, po edhe përmes rrënjeve mund të bartet tek bima në bimë. Zakonisht, po mënoj cila është periudha kryesore që ju e parapëlqeni për me përdor glifosatin, edhe në rast se jo glifosatin që ka mujnë me bëhet diçka në të kundërtën që me i largu barojat në mes rëndeve. Forma më e mirë e largimit të barojave mes rëndeve është në formë mekanike, pra kësitja e barit edhe më pas me bë si mulçer për hudhjen në ndërmjet bimëve. Në rast se dëshirojnë me patjetër me përdorur preparate kimikate, atëherë duhet të sporet të identifikohet bima a është gjethe ngushtë apo gjethe gjerë, edhe më pas me shku me herbicide të cilat janë specifike vetëm për atë bimë ndërmjet rëndeve, jo me total, sepse totali i prek çdo bimë, kurse me shku me identifikim të barojës edhe me shku me preparatin specifik për atë barojë. Qëllimisht unë e fillova bisedën ty e pa lulëzimin për rreth dhe si fazë se krahasitja veç është kryt, domethënë me aktualitet. Mirë po për me vazhdu ende me fol për këto që kemi në tokë, me thonë kështë ende pa u lidh me pemt, kisha pas dëshirë mund dalë tash edhe te pjesa e si çka hudhim si për plena, zakonisht për cilën kulturë, po me qenë se i kim me vete, unë e vëdo me i sjell këto, edhe me marrë secilin edhe me shpjegu me secilin për tyne për çka realisht na duhen, ku mujna me i gjetë, qysh me i kërku, në çfarë faze, e shumë informacione tjera. Që shkojnë edhe i marrim. Atëherë me qenë se ato produktet i kena vendos para neve, edhe tash kena me fol gati për secilën veç e veç, po kuptohet, domethënë me kuptohet edhe publiku për çka po flasin, domethënë këto produkte që i kena këtu, kemi me fol për materiet aktive të secilës prej tyre. Momenti kur flasim për pesticide, mirë po, fillimisht me qenë se jemi ende tek tokat, flasim një herë edhe e kemi pranë verën, prillin, flasim për plehrimin.
Do me thonë për gjitha format e plerimit, edhe ato kristaloret, edhe ato foljarët. Fillojna fillimisht prej tokës, cilat janë ato që zakonisht do me thonë ja u preferoni mas parti në fazën e paradimrit, pastaj edhe këtë pjesën pranverore. Sa i përket plerimit të pemishës, është shumë me rëndësi me ditë kërkesat e bimës për elementet e ndryshme të cilat ajo i kërkon. Zakonisht makroelementet të cilat i shohim vazhdimisht janë azoti, fosfori dhe kaliumi, por shpesh harrojmë edhe mezo edhe mikroelementet të cilat i dohen shumë bimës. Fillimisht bima ka nevojë në fazat e hershme të pranverës, fillon me lulëzu edhe me pas fazë vegetative të gjelbërt që i ndihmon shumë azoti edhe fosfori. Fosfori pra ndihmon shumë në krijimin e lulëzimit edhe në ruajtjen e lulesave të tyre. Më pas, gjatë kësaj faze dhe më tej, fillohet edhe me plehra foljar. Plehra foljar si bori i cili është në formë të lëngshme, siç e kemi tek pjesa e HiQ bor molibden që quhet ndryshe, megjithse ka përqindje të lartë borit edhe të molibdenit. Arsyeja e borit të molibdenit si mikroelemente, pra e kanë forcimin e polenit në këtë rast, i cili bëhet përmes bledhve dhe plenimin sa më të mirë, që rezulton më pas me formim të frutave të shëndetshëm, jurënien e tyre të paarsyeshme edhe deri tek fruti sa më mirë dhe më cilësor. Prandaj kur kemi një plenim, spori bëhet polenizimi pas plenimi i lulës, gjithmonë do të kemi edhe rezultate në fund siç janë frutat e shëndetshëm. Mirë po, më du më nalë të 4 kulturat kryesore pemtare që i kena në Kosovë, 2 janë tolta edhe 2 të larta. Kur flasim për të lartat i kena mollat edhe arrat, që mas shpeshti me thonë ashtu i kena në Kosovë, e kur të flasim për toltat i kena drezat edhe i kena mjetrat. Zakonisht, të këto 4 kulturat, çka ju preferoni mas shumti prej plenave, çfarë i dën po mendoj, që edhe mi arrujt pH-n, po edhe mi pasën krejt mikro e makroelementet e duhuna për zhvillim. Se përket 4 kulturave që i përmende, të gjitha preferojnë një pH neutrale, pra që shkon prej 6 deri në 7.5, maksimalisht 8, megjithse duhet evidentuar edhe kontrolluar përmes plerave, pra ne e them edhe me elementet e ndryshme, pra të cilët mund ndikojnë në rritjen apo zbritjen e pH-s. Pra që nëse është mbi 8 e lartë, mund të përdorim për elemente siç janë sulfuri, pra e ul pH-n dhe elementet e tjera siç janë kalciumi të cilat e rrisin pH-n. Pra edhe në këto faza mund me kontrollu pH-n e tokës. Sepse pH-ja e ulët është acidike, ndërsa pH-ja e lartë është bazike, ose tregon që ka më shumë minerale kalcifikuese. Kur momentin kur pH-ja e tokës del nga limitet e kërkesës së bimës, atëherë është shumë e pamundur për bimën që t'i merr ato elemente edhe pse gjenden në tokë. Shpesh herë mbi doza e elementeve në tokë, siç janë fosfori dhe kaliumi, duke përdorur gjithmonë të njëjtin pleh çdo vit në çdo fazë, atëherë bëhen bidozimi edhe kur rritet koncentrimi i tokës, bima asesi nuk mund ta marrë atë element, edhe pse ne kemi shpenzuar për to, kemi humbur pleh, kemi shpenzuar edhe në kosto të fermerit, edhe prapë kemi mujt me arrit rezultat. Pra gjithmonë duhet bërë faza optimale, që edhe bima të përfitoj atë sasi sa që mundet, nuk mundet bima të marrë sasi asaj hudhim ne. Pra mbi doza, si që themi më herët, pra duhet par edhe kërkesa e bimës. Një bimë e re nuk ka kërkesa sa një bimë si që është kjo 10 vite. Normalisht. Pra duhet bërë një ekspertizë prej fazës ku është bima në analizat e tokës, që në analizat kimike, të cilat na tregojnë sakt se me çfarë plera ne mund të intervenojmë. E kena pas na për shembull rastin nëse nuk ka bëj par vjet kur e kena pas azotifikimin e tokës, sidomos këto e kanë vrejt te kultura e shalqinit kur ka dalë, për arsye se kanë filluar me hedh azot, duke pretenduar mi dhon forci edhe shije, ndërsa domethënë kanë te kalu dozën. Edhe ja them gjithmonë nuk keni nevojë me te kalu dozën as për shembull i bën analiza, del që e ki në nivelin e duhur, s'ki nevojë me husë shpenzim i tepërt realisht përveç dëmtimit të bimës. Ndërsa disa prej plenave është mirë m'ja u tregu edhe publikut nëse i kena këto prezent, që ka mas shumë të i preferoni. HiQ borin e kitë, është pra
Zakonisht tek pemishtet si kjo, mund të bëhet... Mundesh me tregu dhe për kamerën? Po, është kjo HiQ Bar Molybden, e cili është pikërisht për këtë fazë edhe i ndihmon shumë. Ndihmon shumë edhe lulesave, po që është shumë organik dhe nuk i bën dëm bletëve në këtë rast. Përqindja e lartë e burit, e molibdenit edhe materieve organike, pra është shumë rëndësi që bima përmes materieve organike me pas edhe qarkullim të mirë edhe brenda në tokë, edhe brenda në bimë. Materieve. Pra nuk mund ta bllokojmë me një element duke përdorur doza të larta, por kur ajo bimë në spore nuk e ka tokën e rregulluar. Fakte me njohë si emra. Prej plenave këtë përmendis kemi, për çka është më rëndësi janë biostimulantët, siç është ky trainer. Pra edhe për nga emri mundet me u quajtë si e trajnon bimën për edhe ndaj streseve abiotike. Pasporti ti tregojna publikut çka janë biostimulantët, çka shkaktojnë dhe çish munden me i kërku, edhe për cilën fazë besa. Biostimulantët përdoren në atë fazë kur bima ka më shumë të nevojë, zakonisht streset abiotike nga kushtet klimatike, zakonisht tek streset kur ka temperaturë shumë të lartë apo temperaturë shumë të ulët. Pra faza e trajnerit në këtë rast e orienton bimën kur para ngritcave dhe pas ngritcave, domethënë e shliron bimën nga streset që ajo mund të përballet në natyrë. Do me thonë, nëse dini që temperaturat kanë me konë tolta, për shembull qatë javë, përpara atyre temperaturave i përdorni biostimulantët, po edhe masi që ta kenë kalu atë javë, prapë i përdorni biostimulantët. Përdorimi i tyre, njërë që të kaluhet sa më lehtë për bimën edhe të ketë sa më pak stres, edhe dëmtim. Pasi dëmtimi për ngritcave është shumë i dëmshëm edhe mund të ulë rendimentin deri në 70%. Edhe me u tregu real se këtu nuk kanë ekzistuar më herët, shumë pak e njohin publiku edhe shumë pak e din mbi rëndësinë e tyre. A ka diçka tjetër për plenat para se me kalu tek pesticidet që ja vlen me u cek? Se përket plerave, kemi edhe plerat kristalore, ato që kanë shumë rëndësi. Dhe plerat kristalore pra kanë efekt në dhënien e elementeve përmes ujit. Pra tretën në ujë, nëpërmes tubave të mëdha të ujit, edhe vinë përmes sistemit pik-pik tek secila bimë. Pra në moment ne i tretemi në bazë të etiketes apo përshkrimit që ka secili pleh kristalor, secili formulim. Pra fillimisht fillohet me më shumë sasi të lartë të fosforit, i cili mund të jetë 3 metrot dhe formulimit 13. Pra ka sasi më të lartë të fosforit, që në këtë rast na ndihmon shumë, siç e thamë herët, fosforit tek lulet. Pra kemi lule më të mira, më të shnetshme, kemi edhe prodhojmë më të mirë kur t'japin fruta. Po, shumë rëndësi ajo. Po me bo këto 3 dallimet që më na kuptu edhe publiku lajek, çka do të thotë plenat minerale, organike, po mënoj në formën e thjeshtë, janë ato që jemi mësuar dhe që hudhen zakonisht mbi edhe mandena me punimin e tokës, i merr toka edhe fillojnë me u tret. Plenat kristalore, do me thonë janë ato që në sistem të ujitjes treten si kristale, si kripna, edhe mandena i hudhen nëpërmjet ujitjes. Do me thonë edhe duke ujit, edhe duke plenuar në të njëjtën kohë me ujë. Ndërsa plenat foliare, po të tregon do me thonë vetë fjala e cila është me gjethe, do me thonë ato hyn përmes gjetheve, edhe do me thonë janë me veprim kontakti e mandena i sistemike brenda bimës. Brenda bimës. Është shumë e rëndësishme që plerat të cilët kanë teknologji të re prodhimit, formulime të reja të prodhimit, është mirë që të përdoren. Ne shohim gjatë terreneve dhe në pemishte të tjera që ka ende forma të vjetra të plerimit, ato përveç që e bojnë krypëzimin e tokës, ato e bojnë edhe degradimin e tokës duke mos lanë humus të tokë. Prandaj që është shumë rëndësishëm për bimën edhe marrjen e elementeve ushqyese, po ashtu edhe në zhvillimin e sistemit rrënjor. Pra ne duhet të kemi një sasi të kontrolluar të elementeve që i hedhëm, por edhe duke marrë në kontroll humusin i cili është shumë i rëndësishëm në tokë. Si bëhet humusi, ai bëhet përmes plerave animale, i cili duhet të jetë i trajtuar në formën termike mbi 70 gradë, por as më tepër se 70 gradë,
Pra plerat të tillë gjenden shumë lehtë në tregun kosovar, pra njën me Është tregu i stallës ndryshe ose organik. pra këta janë më shumë plera të përpunuara, pra mund të jetë plej pulave, që në treg mund të gjenden me emra Pollina, pra në rastin tonë kemi Ital Pollinën, pra që është plej pulave 100%, po që ka përmbajtje dikon 72% të plehut në të. Çka është rëndësia e atij plehut? Pra e bën në rritjen e humusit në tokë, duke e bërë edhe çarkullimin e arit, ku rrënjë mund të shtrihen më lehtë, edhe përbimën është shumë më e lehtë me i përthith materiët që ne ja dërgojmë përmes sistemit. Pra gjithçka është ndërlidhur deri tek prodhënia. Gjithsesi gama gjerë e plerave mund të kërkohet edhe tek kompanitë të cilat japin për fermerët tonë. Kemi kompani dhe furnizues mjaft mirë dhe produkte kualitative edhe produkte profesionale që janë në kohë me produkte të cilat përdoren në Evropë. Andaj çdo produkt i cili është në një shtet shumë të zhvilluar është edhe këtu, duke mos sepse ministria ndalon ose lejon përdorimin varësisht prej asaj se çka lejohet ose çka ndalohet në Bashkimin Evropian.